Roli i hoxhallarëve në betejën e Koshares fakt është që ka qenë pozitiv, ka dhënë moral te shqiptarët, te pjesëtarët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Këta janë të kyçur në luftime në muajin maj, në fillim të muajit maj, edhe pikërisht nga une me datë sa e di, 3 maj është kërkue komandantit tyne t'ja sqaroj vijën e parë kah Rrasa, vetëm po flas për drejtimin në Rrasë dhe ku shtrihen forcat serbe. Ka qenë një komandant që kanë thonë është me origjinë turk, turk, turqisht, ka përkthy një shqiptar nga shqipja që kum folon në turqisht, dhe me 5 mars këta marrin, 5 maj në fakt, kyçen luftime dhe atë ditë bie një numër dhe i tyne, ku janë zhvillu luftime shumë të ashpra, me ta ka komandu nga distanca Fadil Hadërgjoni, se ku i kemi dëgju përmes radiolidhjes, kam kërku une që ata të pozicionohen, të i pase përkthyesi shqiptar, lajmërojke se u vran dy, u vran tre, u plagosën, edhe kum kërku të pozicionohen që t'i sulmojnë nga ona e sipërme, pikërisht kam kërku nga Fadili mu koordinu, ka thonë ju vetëm mbani pozicionet dhe vazhdoni, në këtë pjesë është gjithçka në rregull dhe ma tepër nuk kam çka thonë për Shefqetin se gjatë luftës ndoshta jemi takue, unë ka pa e kum pa, po s'e maj men.